Surja El-Hijr, Mekkase, 99 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Ra. Këto janë vargjet e librit, të Kuranit të qartë. Do të vijë dita e kiametit, kur mohuesit do të dëshirojnë që të ishin musliman. Lëri ata që të hanë të kënaqen dhe leti mashtroj shpresa. Ata do të marrin vesh. Ne nuk kemi zhdukur as një vend pa i ardhur koha e caktuar. As një popull nuk mund as ta shpejtoj, as ta ngadalësoj afatin e shkatërimit të vet. Ata, i dhujtarët, thonë: o ti që të është shpallur këshilla Kurani, ti e vërtet i marrë, përse nuk na sjell engjëjt, nëse ajo që thua është e vërtet? Ne i dërgojmë engjëjt vetëm me shpallje dhe dënim, e atëherë të dënuarve nuk u jepet afat për të pritur. Sigurisht, ne e kemi shpallur Kuranin, dhe sigurisht, ne do ta ruajmë atë. Ne u kemi çuar të dërguar edhe para teje, sekteve të mëparshme, por ata talleshin me çdo të dërguar që u vinte. Ja kështu ne e bëjmë mohimin të futet në zemrat e gjunaqarve. Ata nuk e besojnë atë, me gjithë shembujt e popujve të kaluar. Edhe sikur ne të hapnim një derë të qiellit dhe të ngjiteshin nëpër të, ata me siguri që do të thoshin: sytë tanë kanë qenë të shushatur, madje na kanë magjepsur. Ne kemi krijuar yjësi në qiell dhe e kemi zbukuruar atë për shikuesin. Ne e ruajmë atë qiellin nga çdo djallë i mallkuar, përveç ndonjërit që dëgjon vjedhurazi, e të cilin arrin një yll i këputur me flak të dukshme. Dhe tokën e kemi shtrirë, e në për të kemi shpërndar male të patundura. Ne kemi bërë që në tokë të rritet çdo gjë në përpjestim, e aty kemi bërë mjetet e jetesës për ju dhe për ata që nuk i mbani ju. Nuk ka as një send që të mos gjenden tek ne thesaret e ti, por prej ti ne japim me mas të caktuar. Ne i dërgojmë erërat për plenim dhe zbresim nga qielli ujë, prej të cilit ju japim të pini e të cilin nuk mund ta depozitoni dot. Në të vërtet, vetëm ne e japim jetën dhe e sjellim vdekjen, dhe vetëm ne jemi trashëgimtarët e gjithçkaje. Vetëm ne i dim ata që kanë qenë para jush, dhe vetëm ne i dim ata që do të vinë pas jush. Sigurisht që Zoti yt do t'i tuboj ata të gjithë. Ai është vërtet i urt dhe i gjithdijshëm. Ne e kemi krijuar njeriu prej një balte të thatë, të marrë nga balta e zezë pa formë, kurse para ti kemi krijuar gjindet nga zjarri pa tym. Kur Zoti u tha engjëve: unë do të krijoj një njeri prej baltës thatë, të marrë nga balta e zezë pa formë. Kur t'i jap formën dhe t'i fryj prej shpirtit tim, ju t'i përuleni atij në sejdë. Të gjithë engjëjt së bashku ju përulen atij në sejdë, përveç Iblisit. Ai nuk pranoi t'u bashkohej atyre që bën sejdë. Allahu i tha: o Iblis, çpate ti që s'u bashkove me ata që u përulen? Iblisi tha: unë nuk i përulem një vdekatari që ti e ke krijuar nga balta e thatë, e marr prej baltës e zezë pa formë. Allahu tha: atëherë, dil prej xhenetit. Ti je vërtet i mallkuar.
le të jetë mallkimi mbi ty deri në ditën e kiametit. Iblisi tha: Zoti im, më jep afat deri në ditën kur ata do të ringjallen. Zoti tha: Sigurisht që do të jepet afat deri në një ditë të caktuar. Iblisi tha: Zoti im, për shkak se më çove në humbje, unë do t'ju zbukuroj atyre njerëzve rrugën e gabuar në tokë dhe të gjithë do t'i shpije në mashtrim, përveç robërve të tu të sinqertë. Allahu tha: Kjo është rruga ime e drejtë. Në të vërtetë, ti nuk do të kesh pushtet mbi robërit e mi, përveç se mbi të humburit që të pasojnë ty. Pa dyshim, Xhehenemi është vendi i premtuar për të gjithë ata. Ai ka 7 dyer, e për çdo der do të ketë një pjesë të caktuar. Vërtet, punë mirët do të jenë në kopshtet e xhenetit pranë burimeve. Atyre do t'u thuhet: Hyni atje me paqe dhe siguri. Ne do t'a heqim urrejtjen nga zemrat e tyre. Ata do të rrinë ulur si vëllezër përballë njëri tjetrit në divane. Aty nuk do t'i mundojë lodhja, e prej aty kurrë nuk do të dëbohen. Lajmëroj robërit e mi, o Muhammed, se vërtet unë jam falësi i madh, mëshirë ploti, dhe se dënimi im është vërtet dënimi i dhëmshëm. Tregoju atyre edhe për mysafirët e Ibrahimit. Ata shkuan tek ai dhe i than: Paqe. Por ai tha: Në të vërtet, ne kemi frikë nga ju. Ata than: Mos u frikso, se ne po të sjellim një lajm të mirë. Ti do të kesh një djalë të dijshëm. Ibrahimi tha: Po ma sillni këtë lajm të mirë, edhe pse më ka goditur pleqëria. Mbi ç'bazë po ma sillni këtë lajm? Ata u përgjigjen: Ne ta japim lajmin e mirë me vërtetësi, prandaj mos u bëj shpresë humbur. Ibrahimi tha: E kush mund ta humb shpresën nga mëshira e Zotit të vet, përveç atyre që janë të humbur? Ai pyeti: Cili është qëllimi juaj, o të dërguar? Ata than: Ne jemi dërguar te një popull keqbërës, për ta shkatëruar të gjithin, përveç familjes së Lutit. Ne do t'i shpëtojmë të gjithë ata, përveç gruas së tij. Për atë, ne kemi caktuar si dënim që të mbetet pas me të tjerët. Dhe kur të dërguarit erdhën te Luti, ai tha: Unë nuk ju njoh ju. Ata than: Jo, ne të kemi sjell atë në të cilën ata dyshojnë, të kemi sjell të vërtetën. Prandaj të jesh i sigurt se ajo që të themi do të bëhet. Nisu me familjen tënde në një kohë të natës. Shko pas tyre e askush prej jush të mos shikoj prapa, por vazhdoni në drejtimin e urdhëruar. Dhe ne ja shpallëm atij atë që do të ngjaj, që i gjithë populli i tij deri në të mbramin do të zhdukej në agim. Banorët e qytetit erdhën tek ai gjithë gëzim. Luti u tha: Këta janë mysafirët e mi, andaj mos më turpëroni. Kijeni frik Allahun e mos më poshtëroni. Ata than: A nuk ta kemi ndaluar ne që të presësh mysafir? Ai tha: Ja, vajzat e mia, nëse doni të bëni çka synoni, martohuni me to. Betohem për jetën tënde, o Muhammed, se ata ishin vërtet të përhumbur në dehjen e tyre. Ata i kaploi zëri i tmerrshëm i Xhebrailit kur lindi dielli, dhe ne e kthyem qytetin përmbys duke lëshuar mbi ata shi gurësh prej dheut të pjekur. Këto janë një mend shenja bindëse për ata që i kuptojnë ato. Qyteti i rënuar është në rrugë, ku gjendet edhe tani. Kjo është vërtet treguese për besimtarët. Por edhe banorët e Ejkes ishin keqbërës, andaj i ndëshkuam dhe që të dy janë në rrugë të dukshme. Edhe banorët e Hijrës
fisi Themud, i quajtën të dërguarit për gënjeshtar. Ne u patëm dhënë shenjet tona, por ata shmangëshin prej tyre. Ata gdhendinin shtëpi në shkëmbinj, duke besuar se nuk do t'i gjente asgjë, por edhe ata në agim, i goditi zëri i tmerrshëm, dhe nuk patën as pak dobi nga ajo që patën ndërtuar. Ne i kemi krijuar qiejt, tokën dhe gjithçka që gjendet midis tyre, vetëm me urtësi. Ora e kiametit do të vijë me siguri. Andaj ti, o Muhammed, sillu me zemër gjerësi. Vërtet, Zoti yt është krijuesi madhështor, i gjithdijshmi. Ne të kemi shpallur 7 vargje që përsëriten dhe Kur'anin e madhërisëm. Mos i drejto sytë tu nga kënaqësit që ne ua kemi dhënë disave prej tyre, dhe mos u hidhëro për ata. Me besimtarët sillu but. Thuaj, në të vërtet, unë jam vetëm paralajmërues i qartë. Si që është e vërtet se u dërguam dënim atyre që e ndanë dhe e bën Kur'anin në pjesë, duke i besuar ca pjesë dhe duke i mohuar të tjerat, ashtu është e vërtet për Zotin tënd se ne do t'i pyesim ata të gjithë për gjithçka që kanë bërë. Ti, prediko haptazi atë që të është urdhëruar dhe largohu nga idhujtarët. Ne të mjaftojmë ty kundër atyre që të tallin, e të cilët përveç Allahut adhurojnë edhe Zot tjetër. Do ta marrin vesh mirë ata. Ne e di mirë që ty të ngushtohet zemra nga fjalët e tyre. Andaj lartësoje Zotin tënd duke e lavdëruar dhe bëhu prej atyre që i përulen atij duke u falur, dhe adhuroje Zotin tënd derisa të të vijë vdekja.